Përshëndetje shikues të nderuar. Jemi në emisionin Horizont të TV Pologut me të ftuarin profesor doktor Zeqiria Rexhepi, ish prodekanin e Universitetit të Tetovës, gjithashtu edhe profesori im. Faleminderit. Përshëndetje profesor, si jeni? Faleminderit. Si kaloni? Mirë, faleminderit. Lejoni t'ju përshëndes edhe juve, punën tuaj dhe televizionin Pollok për një punë të mbarë në të ardhmen. Faleminderit shumë profesor. Tashmet ka filluar edhe viti i ri akademik. Si ka qenë interesimi i studentëve në regjistrim të degës së historisë? Viteve të fundit ka pas një trend të rënjeve të numrit të studentëve. Jo vetëm në Universitetin e Tetovës, po gjithandej, për shkak se numri i atyre që duhet të studiojnë, një pjesë e familjeve të tyre ose kanë shkuar jashtë ose është zvogëluar nataliteti i popullsisë, natyrisht shtimi natyror i popullsisë është më i vogël se sa në të kaluarën. Dhe kjo është e kuptueshme. Për habit tonë, këtë vit ka qenë interesimi më i madh se sa vitet tjera. Universiteti ka gjithandej, por Universiteti i Tetovës është mbi gjitha, unë kam shkruar edhe në për rrjetet sociale, se është universitet kombëtar që është themeluar me gjak. Dhe natyrisht, ajo që e bënd veçantë Universitetin e Tetovës, është se përfshin një numër të madh të fakulteteve. Kur është fjalët e pyetja juaj për katedrën e historisë, është risi dhe për fakultetin filozofik në përgjithësi, si që thash më parë, trendi i rënjës ka qenë, është ndihër edhe në katedrën e historisë, edhe në programet tjera studimore. Mirë po këtë vit kemi një befasi të këndshme që numri i studentëve që synojnë të studiojnë historinë është rritur dhe ky numër është goxha i madh për te asaj që ne ishim në pritje. Zakonisht, Katedra e Historisë ka regjistruar student të rregullt 10, 11, 12, po ki numër këtë vit është 16 student, edhe atë që na bën kureshtar dhe të lumtur natyrisht se numri më i madh i studentëve ka qenë me 500 që kanë ardhur nga shkollat e mesme. Dhe kjo është një shpresë se historisë po i rikthehet sërish historia. A çfarë mendoni, pse ishte kjo shkaku i interesimit të dobët për historinë gjatë viteve të kaluara? Po unë e thash pak më përpara, ka qenë, do më thonë, natyrshëm rënja e natalitetit të popullsisë, pra nuk kemi ashtë të rinjë sa të kemi atë numër, atë trend që kemi pasur para disa vjetësh. Kështu është zvogluar numri i nxënësve në përshkollat fillore, gjithandej, edhe në shkollat e mesme natyrisht, pa rrëdhoje kësaj është edhe zvoglimi i numrit të studentëve. Nuk është se nuk ka pas interesim, sepse konkretisht për histori ka nevojë, sidomos në rrethin e Shkupit, Kumanovës, apo edhe në Tetovë do të shihet nevoja, sepse pjesa më e madhe e historianëve që kanë qenë mësimdhënës janë kryesisht të brezit të vjetër, kështu që ata shkojnë pension i kompenzojnë studentët e rio, apo ata që kryen fakultetin e historisë. Kështu që ne shpresojmë se ky trend i fillimit në vitin 2022, fillimit të vitit akademik për histori, do të vazhdoj edhe më tutje dhe do të kemi numër të mjaftueshëm, sepse në fund fundit, përse njerëzit kryejnë fakultet? Ata kryejnë një fakultet që të zënë një marrëdhënie pune dhe kjo na jep shpresë se do të jetë ky trend për shkak se kërkohet punëtor të arsimit të historisë. Kurse, sa kërkon tregu i punës angazhimin e historianëve të ri në
entet shtetërore, pasi në këto vende kërkohen profile të ndryshme të shkollimit dhe a penalizohen historianët në këtë përzgjedhje të tyre pse kanë studiuar histori nuk mund të gjejnë punë në ente shtetërore. Jo. Kur është fjala te tregu i punës, historianët mund të punsohen në arsim, në shkolla fillore, në shkollat e mesme, në shkollim, kryesisht numri i orëve të historisë është i madh. Mirë po, historianët nuk është se mund të punsohen vetëm në arsim, po mund të punsohen edhe në drejtime tjera, në arkeologji, për shembull, në drejtimet që kanë lidhje me historinë, konkretisht në përshkolla edhe të drejtat qytetare, pastaj religionet, historitë e religioneve, kështu me radhë, të gjitha këto lëndë janë pjesë të katedrës së historisë ku studentët mësojnë në mandej mund të studiojnë edhe në diplomaci. Ti ke qenë vetë studente ku në vitin e dytë dhe të tretë historianët mësojnë diplomaci, bazat e diplomacisë. Dhe aty marrin shumë njohuri interesante, edhe pse është historia e diplomacisë. Mirë po, nuk mund të bëhet një diplomat e mirë nëse nuk e njeh historinë të kaluarën e diplomacisë. Pra, hapësira është shumë e madhe për të punësuar dhe ne shpresojmë se historian nuk do të ngelin pa punë. Shpresojmë. A sa realizohen projekte në Universitetin e Tetovës në fushën e historisë, si për shembull arkeologjia ose të angazhohen studentët ri në degët të historisë? Historia është paksa specifike. Dhe më thonë, jo që nuk ka projekte, projekte ka, dhe më thonë, marveshje që bën Universiteti Tetovës me institucionet europiane, por thash se historia është një lëmi shumë komplekse, sepse studion dhe mëson për proceset shoqërore politike të kohës. Disa prej tyre mund t'i quajmë të mbyllura që kanë qenë dhe janë thjesht histori. Dhe më thonë proceset që janë zhvilluar para 100 vjetësh ose 200 vjetësh ose ma shumë. Mirë po ka dhe proceset reja, për shembull që nuk janë mbyllur akoma. Për shembull, lufta e Kosovës nuk është mbyllur akoma. Lufta në Maqedoni, gjithashtu, nuk është mbyllur akoma si proces. Pa jo është mbyllur politikisht. Mirë po, për të studiu, për të fut në tekstet shkollore, duket se, në shikim të parë, duket se janë materiale të reja. Mirë po, këto materiale të reja, ne gjithashtu duhet të mësojmë gjeneratat e reja. Për arsye se, në qofë se nuk din gjë gjeneratat e reja për ato se si është zhvilluar lufta e qërimtare e Kosovës, atëherë prej ka të mësojnë ata. Kështu që Universiteti i Tetovës është i lidhur me projekte, me programet ndryshme, edhe natyrisht është marrë një iniciativë në nivel të universiteteve shqiptare që të formohen ose të hartohen programet të njëjta ose të unifikohen programet. Dhe kjo iniciativ është marrë edhe nga katedra e historisë dhe Universitetin e Tetovës, nga katedra e Fakultetit Filozofik të Prishtinës, edhe Universitetet Shqiptare të Shqipërisë. Natyrisht se ky proces dhe të vazhdoj më tutje edhe nuk ndalet me kaqë. Për të marrë njohuri të reja ose për të studiuar, për të hulumtuar, studentët kanë nevojë natyrisht që të kyçen në arkiva. Edhe ne e dim shumë mirë se nuk është shumë i pasur arkivi i Maqedonisë së Veriut ose Kosovës dhe Shqipërisë me dokumente në lidhje me shqiptarët ose ilirët në kohën e kaluar, në kohën e lashtë. A ju ofron në Universitetit Tetovës studentve mundësi për të kyçur në arkivat e shteteve të huaja? Kjo nuk parashihet me ndonjë rregull rregullore të veçantë, mirë po u është lënë individëve që merren me problematikat e historisë
që të hulumtojnë në arkiva. Mirë po, unë do të potencoj një çështje e cila më ka ndodhur mua. Në arkivin e Maqedonisë, kërkoj materialet, dhe më thonë materialet të cilët janë të shkruara se pjesë të arkivit, dhe më vinë dosja pas një material. Që do të thotë, unë kam bindjen se materialet fshihen. Dhe më thonë, akoma nuk del e vërteta, mirë po, në demokracinë parlamentare nuk mund të zësh diellin, sepse në qofë se një arkiv të pengon ose nuk të jep materialet, arkivi tjetër detyrimisht do t'jep. Mandej, ka dhe materialet të botuara arkivore të cilat mund të shfrytëzohen dhe janë në bibliotekën e Universitetit të Tovës. Pra, përveç si individ, ka shumë materiale të botuara në Universitetin e Tovës. Unë, për shembull, për çështjen e arsimit, personalisht po flas, në vitet e luftës së dytë botërore, kam gjetur shumë të dhëna arkivore në libra të botuar që ndodhen në Universitetin e Tovës, në bibliotekë. Prandaj, në qoftë se duam historinë, në qoftë se duam të shpalosim diçka, atëherë duhet të lexojmë dhe të gjërmojmë. Po, pa tjetër. Si e thatë ju, të hulumtojmë. Po, duhet hulumtojt. A, si pas jush, nga përvoja e viteve të kaluara, a është themeli i fort i nxënësve në shkollat e mesme për të studiuar në për fakultete? Dhe me thonë, a e kam bazën e fort në shkollat e mesme? A punohet me nxënësit? Unë në televizionin tuaj, do të shpalos një fakt të cilin në nuk e kam shpalosur deri tash edhe pse ka qenë e ditur. Gazetaria e ka njohur këtë problem. Para disa vitesh, viti 2012 ose 2013, kam qenë antar i komisionit për hekurosjen, ta quaj kështu në thojza, rregullimin e teksteve të historisë nga mangësitë shkencore dhe didaktike metodike. Nuk kam qenë vetëm, kam qenë me dy persona tjerë, dy kolegë të historisë dhe natyrisht tre shqiptarë dhe tre maqedonë. Kemi punuar bashkë të gjitha tekstet e shkollës fillore dhe shkollës së mesme, edhe shkollave profesionale. Më duhet ta them se përsa i takon volumit ose sasisë së programit, aty është e përfshirë mirë historia kombëtare, historia e përgjithshme, historia Maqedonasë e kështu me radhë. Sa i takon sasisë, numrit të njësive. Por kur hynë në detaje të shojë se çfarë ka, ku jam përpjekur që çdo rresh ta analizoj, aty ka një rashomoniat të pakuptimit, e cila nuk është më shkencë, po është politikë. Për shkak se në libra futen elemente të cilat janë kontradiktore me atë misionin e historisë. Historia ka mision që njerëzit t'i bëjë më human, që të tregojë të vërtetën, ajo të shtrembrojë të vërtetën. Kështu që aty kishte shumë shtrembrime në shkollat fillore dhe mua më vjen keq kjo ngel pse Ministria e Arsimit nuk ka arritur që ta përfundoj këtë projekt, sepse ai projekt mbeti në gjysmë. Kishim shumë pajtime, mos pajtime me palën maqedonase. Mirë po, ngeli procesin në gjysmë rrugës dhe nuk shkoi deri në fund. Tash nuk dua ti përmend disa detaje, por vetëm një do ta potencoj. Historia shqiptare e shekullit 20 në librin e historisë ishte shumë keq e shkruar, më keq se çka qenë e vërteta. Pra, gjithsesi është një histori që në kohën e komunizmit është përpjekur që gjithë shqiptarët, pra kombi shqiptar, të shpallë si bashkëpunues të fashizmit. Që kjo s'është e vërtetë. E kundërta është. Dhe këto vërejtje ne i kemi qita tje ku duhet, drejtuar ministrisë, por nuk janë marë parasysh. Pra, tekstet e historisë vazhdojnë të mbeten në
në mëshirën e arsimtarit i cili nëse është njohës i mirë i lëndës, ai do t'i orientojë drejt studentët, nxënësit e vet. Në qofë se nuk është njohës i mirë, do t'a marrë librin edhe si pas librit. Por si pas librit do t'i keq informoj, do t'i dezinformoj dhe do të prish edukatën e nxënësve. Si pas jush, në bas të këtyre çfarë biseduam, librat në shkollat e mesme, a janë mjaftushëm për të informuar sakt nxënësit në lidhje me historinë tonë, apo janë të mbushur me politikë, me kënaqjen e palëve tjera, e jo me informimin e nxënësve? Ka shumë gabime. Po. E para, kur jemi te Republika e Maqedonisë Veriore, Maqedonia si shtet i pavarur dhe sovran, ka lindur prej vitit 1991. Por ky proces i shtetësisë së Maqedonisë sovrane është mbillur më 13 gusht 2001. Pra, politikisht është mbillur më 13 gusht 2001. E tash, nuk mësohet për ngjarjet e vitit 2001. Pse ndodhen? Si ndodhen? Çka ndodhi në 2001-shin? Pra kjo është histori, kjo ta kanë të kaluarës. Për të ardhmen e brezave të ri, ato duhet mësohen. Nuk janë shqiptarët terroristë, si që quan të politike e kohës. Pa. Shqiptarët kërkoshin drejtet e tyre, dhe akoma dhe kërkojnë drejtet e tyre. Dhe kjo duhet vehet, vjet në tekstet e historisë për t'i mësuar brezat e ri, sepse shfaqjet nacionaliste që mund të krijojë dezinformimi i historisë, i shohim në për stadiume, në për tubimet ndryshme, ku palet e ndryshme flasin me egrësi kundër pales tjetër. Prandaj, që në shkollat fillore, apo në shkollat e mesme, Ministria Arsimit urgentisht duhet i përmisoj këto gabimet, edhe të shtrembrimet që janë bërë deri tash, edhe t'i orientoj drejt, sepse historia sa është e mirë për të mësuar të kaluarën, po aq është e keqe. Mos harrojmë diçka. Adolf Hitleri, mësuesin që e ka dashur më shumë ka qenë historian, ai e ka frymzuar për herë të parë. Dhe këtë e deklaron vetë. Pra historia mund të krijojë njerëz çmendurisht, dhe më thënë me një edukat kundër tjetrit, vetëm ai pse nuk është si ne. Dhe kjo duhet përmisohet kjo frim, dhe më thënë nuk është larkë pamëse dhe nuk është për ardhëmërin e këti shteti. Gjithashtu ne edhim në shkollat e mesme, librat janë vjetëruar dhe ka munges të madhe të librave. Nxënësit nuk pajisen me gjithë librat dhe detyrohen që një nxënës të ketë një libër po të ndaj me shokun e tij ose mungojnë fletat. Sipas jush, çfarë masa duhet të marrë Ministria e Arsimit që të parandaloj ose të hek këtë fenomen? Do nisëm nga vajza ime e cila është klaset 8 fillore. Dhe i shoh se çfarë librash ka, çfarë librash në disponim. Andra, e cila është nxënëse e shkëlqyeshme në shkollën fillore, disponon libra katastrofë. Jo vetëm historia, po thuaj të gjitha librat. Besoj që ngjashëm është edhe në shkollat e mesme, sepse nuk janë regjeneruar librat e reja. E keqja më e madhe është se edhe nuk mund të blihen, se s'ke ku i blen. Pra, urgjentisht Ministria e Arsimit, bile është vënuar shumë në këtë proces. Kjo është një temë veçantë lidhur me libra. Mirë po, libra akoma nuk kemi. Po zotohet ministri se do të kemi, po me këto fjalë bosh janë ngopur edhe nxënësit edhe prindët. Pra, urgjentisht Ministria e Arsimit ti regjeneroj librat, ti përmisoj gabimet që kanë në to, mandaj mos marveshjet ndërëtnike edhe ti jap drejtim, orientim. Në qofë se e duam një shtetë me të ardhme me perspektivë. Sepse brezi ri është ai që do të na zavëndsoj nesër. Po. Atëherë mund të flasim në lidhje me veprimtarin tuaj shkencore në degën e historisë, në fushën e historisë. Mund të na njoftoni pak?
Pa tjetër. Asaj që kam shkruar, deri sot, unë i dalë zot, naturisht, mund t'i përgjigjem. Pra kam bëtuar bisa vepra, vepre parë imja ka qenë zhvillimet politiko-shoqërore në Maqedoni nga 1990 deri 2001, është e përkthyer edhe në gjuhën maqedonase dhe ka shumë të dhëna. Jam habitur kur kam kuptuar se studentët kanë qenë shumë të interesuar, sidomos studentët e universiteteve private për ato tema. Pra unë jam duke ripunuar këtë projekt me dhëna të reja, naturisht ato që janë do të mbesen, por dhëna të reja. Pastaj specializimin tim e kam vënë para studentëve me një libër Historia e Unionit Evropian, proceset integruese. Janë disa libra për këtë, për proceset evropiane, dhe tani para me, do më thënë, gjatë këti pushimi veror, kam shkruar librin e Cejakën e Ko, që kemi për para, dhe më thënë, është pjese e parë, sepse janë edhe dy pjesë të tjera, të cilat janë të përgatitur. Pjese e parë dhe dytë janë konferencat shkencore ku kam marrë pjesë, me temat caktuara. Ndërsa pjese e tretë janë kryesisht publicistik dhe shkrimet e mija në për revista dhe gazeta. Mund të na jepni informata shtesë në lidhje me librin tuaj e Cejake në Ko, pjesën e parë, që të ngjallim një interes tek populli që të lexojnë këtë libër. Libri është kryesisht me përmbajtje shkencore, e tema shkencore, dhe fillon me lëvizjen politike shqiptarëve të Maqedonisë në vitet 90-ta deri në fund të shekullit 20. Dhe përfundon me një temë, dhe më thonë, janë kryesisht tema shkencore, me punimin që ka të bëj me Adem Demaçin si strateg i politikës ose i kauzës kombëtare në Shqiptare. I kolegu im, para do kohësh, ja durova librin dhe ishte shumë interesuar që kam shkruar për Adem Demaçin. Naturisht, tema ka të bëj me një faktografi e cila dëshmon, jo përshkak se unë dua, po përshkak se dëshmon historia, se kauza Adem Demaçit doli e sukseshme. Kauza e komunizmit, e komunistëve shqiptarë në ish Jugoslavi, unë nuk i sulmoj komunistët, sepse koha ka qenë e tillë që kanë bërë atë që kanë mundur të bëjnë. Kauza e komunistëve ka dalë historikisht si e pavërtet dhe që ka dështuar. Sepse ka dështuar Jugoslavia vetë. Ato besonin në Jugoslavinë. Unë nuk them se ato s'kanë bërë kur gjë. Ato kanë bërë sepse në kohën e Jugoslavisë, pra komunistët shqiptar në Jugoslavi, kam bërë Universitetin e Prishtinës, ku ne kemi studiuar. Kam bërë Akademin e Shkencave, kam bërë Institutin Albanologjik, dhe shumë e shumë gjëra. Mirë po, kauza e tyre që kam besuar në Jugoslavi, se shqiptarët do të bëjnë komp, ajo ka dështuar. Pra kush mbeti? Të gjitha ato njerëz ka shkuar, shumica e tyre nuk janë më mezin të gjallëve. Edhe Adem Demaçi me garniturën e atyre që s'kan besuar në kauzën Jugoslave, edhe ato nuk janë gjallë. Mirë po kauze e tyre, historikisht, ka dalë sukseshme. Pse? Sepse pikërisht ajo që ka thënë Adem Demaçi në Jugoslavia më nuk ekziston. Pra, nuk ekziston sepse është shpartaluar si mini perandori. Pra, to janë temat interesante, pastaj temat të tjera të cilat mund t'i lexojnë lexuesit në librin, qofse do të ketë interesuar, naturisht. Po, naturisht.
A keni projekte që janë në përpunim të sipër? Do me thonë, a kemi do një projekt që do jetë në publicitet në ardhmen e shpejt? Po, do që jetë pjese e dytë me tema konferencash, tema shkencore kryesisht, e që jake në kohë, dhe e treta me publikimet e mija në gazeta dhe në shtypin e kohës. Falë. Pra këto janë të përgatitura, këto i, do më thamë, vetëm duhet presim botimin. Kur do të botohen është çështje kohës, kur do të jepet mundësia materiale për të botuar, natyrisht. Por projektet në të cilat punoj dhe do të punoj në periudhën e arshme, janë një monografi për vendbanimin tim, Bogovinën, dhe projektin e zhvillimeve historike në periudhën 90-2001. Dhe më thonë, ajo periudhë duhet zgjerohet me dhëna të reja të cilat të, do të hedhin dritë bi shumë gjarje të asaj periudhe. Në këto dy projekte jam duke punuar, sidomos në ngjarjet e vitit 2001 ose kryengritjen e armatosës shqiptarëve në Maqedoni. Dhe mbetjen e Maqedonisë si shtet sovran me një marrëveshje e cila marrëveshje Kornijës quhet ndryshe, por që ishte një marrëveshje për të ndërprerë luftën, sepse lufta nuk është e mirë. Lufta sjell vetëm tragjedi, shkatrime. Pra u ndërprerë lufta. Mirë po, rjedhoja të rezultatet e asaj marrëveshje akoma nuk janë në nivel e duhur për shkak se shqiptarëve u mungojnë akoma shumë gjëra. Zonat shqiptarëve në Maqedoni, edhe pse duhet pranuar se janë bërë shumë gjëra, mirë po akoma janë larg asaj që duhet jenë. Ishte një kënaqësi që të kem profesorin tim në këtë edicion si mysafir. Ju faleminderoj për ardhjen tuaj dhe shihemi herave tjera.